ndërsa aleatet e tij kishin zbutur tonet duke lënë të kuptohet mundësinë e një tryeze dialogu mes të gjitha palëve, edhe Lulzimbashës e Edi Ramës, ku ky i fundit mban postin e kryeministrit. Lideri dhe demokrat ka bërë një kthesë të fortë kundër këtij dialogu, duke thënë se nuk do të nisë kurrë këtë proces nëse më parë Rama nuk heq dorë nga posti i kreut të qeverisë. Edhe pse largimi i Edi Ramës për krijimin më tej të një qeverie tranzitore ishte qëllimi final, aleatët lanë të hapur mundësinë që dialogu të nisë në organizimin e një tryeze nga presidenti Ilir Meta për të diskutuar pikat që mund të çojnë vendin në zgjedhje përmes një qeverie kujdestare me dakordësinë e të gjitha partive politike. Por sot, teksa i shkoi në zyrë kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhit, pas një ore, në një prononcim për gazetarët, krye demokrati Basha u shprehi i vendosur. Asgjë nuk ka ndryshuar në qëndrimin e opozitës dhe koalicionit politik të mazhorancës së re. Largimi i Edi Ramës është kushti panegocueshëm për të hapur rrugën e dialogut politik për një qeveri tranzitore që të organizoj zgjedhjet e lira dhe e të ndershme. Asgjë nuk ka ndryshuar në qëndrimin tim. Takimi Bashës me Kryemadhin vjen një ditë para protestës së opozitës jo parlamentare që, siç ka marrë vendimin, çdo të enjte do të bllokojë rrugët në akset kryesore të vendit nga jugu në veri, rrugë të cilat janë lidhëse me kryeqytetin. Në këtë linjë, Basha njoftoi se të enjte do të bllokohen akset kryesore rrugore në të 12 qarqet e vendit dhe jo vetëm pikat kyçe lidhëse të veriut dhe jugut me Tiranën, siç ndodhi në protestën e shkuar. Siç u bë qartë 24 orët e fundit, jemi në një krizë totale të procesit të integrimit. Shkaku i krizës është qeveria e lidhur me krimin, që ka asgjësuar zgjedhjet, demokracinë, votën e lirë. Ndaj ne, do të vazhdojmë aksionin ton me të gjitha planet. Të enjte në orën 18:00, aksioni në 12 qarqet e vendit për bllokimin e akseve kryesore, si një përshkallëzim i mosbindjes civile, tha Basha. Po ashtu, lideri i opozitës jo kuvendore tha se, para dite, në orën 11, Partia Demokratike do të shpalosë detyrat e qeverisë tranzitore. Ai bëri të ditur se Partia Demokratike është duke punuar për një program elektoral për ofertën ndaj shqiptarëve. Palët për krijimin e një qeverie teknike, caktimin e një datë të re për zgjedhjet lokale në të cilat do të marrin pjesë edhe opozita, si edhe një datë për zgjedhjet të parakoshme, të mbajtura nën kujdesin e qeverisë tranzitore.